Mush duk, hik o vla, hik, hik, zdu me t'pa me sy. Hik, emërin tim goj, hiq. Se kam me u ju shkatru nga i pari dyti me njërës shpije me qa keni me lafe. E pas ta je hap vderën vet. Kaq, kaq. Jam dogë, jam dogë nga skutliqet, nga edhe rri aty ajo dhe më qesh, më qesh, më qesh, si kura ha ha ha. Ore bërtiti, Roza, o ju kanë të në finale gjithë, bërë, të bërë. Nuk e duhet, nuk e duhet. E thash Rozës, jam lodhur duke të sharë, e thash Rozës. Nuk më vjen me sharë Rozën, nuk më vjen më. I them, i thash, I'm sorry, Roza, i thash, të them budallaj që ignorante se më dejt në debat, po nuk e menoj, o vajz, më vjen keq, nuk e menoj të tjil, o zuna me Rozën pra ca dite, dhe i thash, je një buk, nuk dija që tjetër me e shah Rozën, përveç se je buk, nuk më vjen më i rjot, nuk e kam atë, s'më vjen natyrshëm, nuk di, nuk kam, që të them, që të bëj. Po kjo për qa vjen këtu, kjo ka halë se mos i hikë situata. Ka mundësi, kush po ta bëmi, a i kupton qa surrata shkanë me, a i kupton për qa e bëjmë me, a i kupton. Shtë plasë mëj për këta, kush jam këta mëj me ta prish ty, gjëntate, edhe ty tjetërës. Dhe pëse më ardhënja e unë, qërënë si ka se imi njerës në funditës, qërënë si ka. Jam, deri tu gracenu të fitoj ajo, të fitoj ajo, që më bënë më skufli që gjdo dit dhe të dalin në publik si e ndiruar. Nuk mund dhe më, nuk kam artu me shpërfituruar në këtë mënyrë, Gaucjano, nuk kam artu të me shpërfituruar në këtë mënyrë, më t'au. Dhe më rria ty në pishin, më shek në sy dhe më qesh. Më qesh, sepse nuk preket. Nuk preket nga asë një gjë. Ajo është më korrekte, dhe gjithë gjëja. Njëre, nuk është problemi asaj. Ajo është më korrekte. Jo, në sensi. Ajo më kalon në më këpët fjallet më të ndyra. Dil galoja. Si e si me më provoku. Dil galoja. Dil se lujtët menç. Dil galoja. Me ndo këthjelën. Punë e modhe, edhe në që ose ta ka bo, dje që është loj, ta punë për loj. E kuptoj që ka regula. Kje dhe kjo është... E kuptoj që ka... Njësoj, Roza, kjo njësoj në audiencën e asë kërkujt, Juli, dhe nuk është bëftyra asajt me otan me mu 24, 24. A e diti që gjdo ditë të zotë që gjotë të qohet ajo vajzë, më kalonë, sajhe që nuk ka njeri, ose ka me një nari dhe më putë një talit më të ndyra. A e diti që e bëndë të gjotë. Si e si me më provokua në gjdo situatë më nëshme. Jam dhe një këtu ju, dhe rria ty si e paftyrë dhe më qesh në zotë, gjdo cep të shpiz. Jam deri këtu me ju. Po pse s'përbaj, po pse bën atë veprim, ose bën veprim për ballo. Jam deri këtu me më hikën si skuqe. Sa herë që i them ça hall ke, më hikën më. Edhe kur i shkoj mbrapa dhe i them ça ke, më thot ti je për ndjekse. Ti je për ndjekse, po nuk kam artu më u them për ndjekse nga fytyra e saj, po ju po aman çaf, nuk kam artu deri këtu. Po më po, u bë fytyra Romeos, më thon më fucking loser. You fucking loser. U bë fytyra Romeos. Paja ke famër, për kjo nivelli, më ka përndjek vajza që ditë. Romeo, you fucking loser! Kush është Romeo? Gjithkohë është më vatu i thonë tjerë, bip, bip, besh, bip, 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 bip. Që i ka përdojnë vajza dhe ditë të sporshë, që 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 ka Tiva nuk vajma! Po ik më njëri, ik më vapsi fisnik shumë. Aje po kastile më... Se duajër, duajër! Hadi ikim tonë të refimit bashkë. U duajër ti do situatë! Manqeska! Po ik më njëri, ik më vapsi fola shumë. E, o njëri! Ik, ik, ik!